Fli, bukuroshim, fli. Do ta sjell tani gjumin nga kopshtet për ty. Ah, përsit e tu gështenjë me pjergullat të blerta. Fli, bukurosha ime, fli. Fli, bukuroshim, fli. Fli, buzagas për engjëjt, nani, nani. Fli, bukurosha ime, fli. Do të sjell gjumin nga deti për ti. Një gjum të thellë, të freskët, të lehtë si blet. Fli, bukuroshim, fli. Në nvelat e fryra prej erës, nani, nani. Fli, bukurosha ime, fli. Do të sjell gjumin drejt nga ijet për ti. Një gjumë të shkurtë si prej kadifeje. Fli, bukurosha ime, fli. Te kryet e shtratit tënd, zemra ime rizgjuar. Nani, nani. Shpirti im, mbylli si dhe nga dal, nga dal. Dhe si që fundosesh në uj, zhytu në gjumë. Zhveshur e me të bardha veshur, më e bukura ëndër të pret. Nani, nani. Shpirti im mbylli si të ngadalë, ngadalë, dhe braktise vetën si në krat e mi shtrënguar. Nani, nani. Mua as në gjumë mos më haro. Nani, nani. Mbylli si të ngadalë, ngadalë, si të tu jeshilët të thellë, ku digjet një zjarë. Nani, nani, shpirti im, nani, nani. Shpirti im, nani, nani.